Një moment mjaft delikat, partia Angela Merkel përfshihet nga skandali rëndë, prokuroria nis me njëherë hetimet. Unioni I Kristian Demokrat, CDU, I kancelares Gjermane Angela Merkel përfshihet nga një skandal në një moment mjaft delikat. Nicolas Lobel, dha dërheqen nga antarësia në parti, mandati parlamentar dhe çdo angazhim politik për shkak të aferës së maskave mbrojtëse. Gjithashtu, ai u kërkoi falje publike qytetarëve dhe kolegëve në CDU, por duket se as kjo nuk do ta mbyllë çështjen që ka ngjallur mjaft debat publik politik në Gjermani. Prokuroria publike ka hapur një proces rishikues kundër ish antarit të Bundestagut. Autoritetet do të vlerësojnë nëse ka mjaftueshëm dyshime dhe baza konkrete për të nisur një hetim ndaj tij. Skandali ku është përfshir ish deputeti I CDU-s ka të bëjë me ndërmjetësimin e një marrëveshje për shitjen e maskave, ku ai ka përfituar një komision prej 250.000 eurosh për të mundësuar akordin. Sipas raportimeve të mediave gjermane, 34-vjeçari ka përfituar nga pandemia koronavirus duke u ofruar kompanive të sektorit shëndetësor furnizime nga firma e tij. Partisë Angela Merkel telashet I shtohen edhe nga një antar tjetër I koalicionit qeverisës. Greur Gnuslen, I cili pohetohet për korrupsion dhe marrëveshjen për maskat, është larguar vetëm nga grupi parlamentar dhe nuk pranon të heqë dorë nga mandati në Bundestag. Kjo mund të dëmtoj Unionin, Kristian Demokrat, një vit kritik si 2021-shi pasi Gjermanët do të votojnë në shtator për të zgjedhur përfaqësuesit e rinj të parlamentit.